Bravo, Vajza! Bravo, Vajza! Bravo! Hey, qeshor, mër! Qeshor! Do shkojnë qeshia 2000 lek, mund t'i hanë të tërë tani! A që quni, da quni! O bëllë me, pika, pika O bëllë me, pika, pika Atë kom fonë mos së rrinë qika Stop! Stop pak! Se ja fu më mos rrinë qika Pa bra, që mërë një punë që? Në shok të ushtrise? Që mërë një punë që? Mos rrinë qika Më duhet të... Më duhet të falenderoj një trup gjykues interesant që nuk e di emrat dhe pastori, ma thuj që ke emrin pastori. Po, Akili. Akilin, që fitoj gjyqin kundra prindrit 1 e prindrit 2. Yes. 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 Po jemi mami dhe babi. A, oke, okay, po qomër kjo pun, prindi 1 e prindi 2. Edhe ka plasheri, mam, i njëshi, pa. I njëshi, e, i dyshi. Jo, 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 se mund tjenë dy njësha ato, ose dy dyshe, kumëta për. Nese, ka pastori jemi me ty, edhe falenderoj atë trup gjykatës, gjyqtarësh, Menduan qartë të pasën, bazuar në ligjën, fakt, besoj jo se në ndjesinë dhe perceptime. Mami dhe babi. Yes! Atëherë, po thoja që... E para s'kam thëmi mbrëma, po duhet ma kujtosh. Po, jenë në kohë, jenë në kohë. E dyta, i pse i tha mos rriti me qupa? Me qika. Me qika? Nuk e di qa përbërë ka. Për qa? Oja është gruja kjo që jak no, ose... Bilbili është emri burrit, o bilbili e më vedi e... Vetëm. Qërë dhe? Kopilica. Qa do me thonë? Janë vajza, qapkëne, të cilat. Ja marim mën bilbili dhe pikë dëmë. Pra që ka gjelose kjo për bilbilin. Pra po. Mos rrinë atë, sa ato do t'i bëjnë na lekët, janë kopilica. Kjo erotika, jo qëtëtare. Qërë me dhe dhe me dhe. Mërë lagabon. Mërë lagabon. Lagabon. Pra, bilbila. Me pika, mos rini me qika. Me pika të kuqe, me pika të verba. Se janë kopilica, na shpia, na tekët. Ju punon e migracion, ato, na! Rjella me njonën që është... Njonën, razën, edhe... Hajde, hajde moshat kjeqen. E, mimbrë... Edhe bilbili, pa më pa, pa më... Pa pa, se jam unë nga 60 vjetë si puna jose. Po fia, se shefti. Po i fitoj pia, po i fitoj unë. Lene minon, alë razë. Mlejnë që jo jetë, papa, vazhate, bilbili. Ashtë jetë për fillu vera, jo më të rime njonën. Në, e, mi, brëva për shëndetje, mi se vini sotë në zonë të në glanë. Haj, mi, më brëva shqipa, me kuaj qofshë. Oh, yeah. Gjepak dhe Proud Mary, rolling, rolling, rolling on the river, që është kjo që ta kuptoshe, po qëhet Proud Mary. Adere 067, 220-888 është numri telefonit ku më ndërgoni qëra interesente. Këmi hit parejt. Hit parejt, ha? Këmi hit parejt. Në vënd të parë, Tina Turner. Jo, jo, është tjetër, është. E, regjia. Shpop! Jemi në Lëpush. Në Lëpush, po... Që t'ja shpegoj. Malci. Malci e Lëpushës. I zoti i shpis që ka vën kamera, është në shpis duke lexuar një libër, duke parë internet, punë të ti. Ka vën bari një krijes shumë interesante, që ruan delet. Ndiqeni pak regjia më dimo, shikon delet që vinë me vrap, tremben, se i bërtet bariu. Po. Ja tek vjen bariu tani. Dhe e fundit. Jo, iku dhe e fundit, dhe tek vjen bariu. O, pas amala me qeni. Bariu. Aji e qeni gjut ari në ato zona ndi. Ja tek e ke, ariun. Ariu mërtun. Ariu mërtun, ariu. Më falë. Një pyetje kam për këtë pronarin. Po. Këtë gardhi dhe letë për i rjetë të tedi, këta ariu në ka... Ariu e mene po për zyvik atë. Ja dhe Ariu që do t'i fusin në vafë. Shira Ariu. Ajde një mojë këtu, ajde këtë që mojë. Ajde që këtu, ajde që këtu. Ajde pak këtu, ajde këtu, ajde. Ajde këtu. Po, po, po. A ty poshë nuk vazhdo në pamit, po Bariu, ty Ariu kapi dy dele. Bariu gjeti vetëm ca lesh delesh në përpen, si ku në këzharë vitiri. Vrapit të dele, se e vjen në Bariu. Në pushë mërë plak. Shu. Flora dhe fauna jonë. E të morshat keqen.
Vjenariu ti miel delet në borë shpis. Vjenariu, bje mjatët me qups. Del ti tuve mrenat bukën me gjalt, me sheqer. Dhe do një kësupi këtu. A baj. Vjene ko. A e bërë që, pa jo, bërë nuk bënë. Bje ma bukën. Oke, pra, kjo do të thotë. Akoma ka shpresë të përpyje tona të ketë? Ketër më që ka. Ka jetë sa duash. Sa të ketë dele do ketë dharinë. Ketër. Atere, kalem këtë tjetëra, ecim. Jemi në fjerë, stop. A, edhe këtu arinë. Jo, të janë qenër. Një tufë me qenër. Nuk kam gjë kundër qenëve e ndacak, po do të bëj një apel tashmë në pas fitoreve publicitare që bën në përbashkitë e rrethëve kryesore që kanë qenë ndacak, boni disa kolibe jashtë qytetit. Pajtoni ca streza për qend. Pajtoni 2-3 restorante ose bashkohen ata me nismën tuaj që u teprojnë ushqime e gjëra ose ndataksat ju e blini ca kokra në tihar. Ose bëni thjesht një tender siç ka bërë ky Kuçovës. Po. Edhe që subohasi gjë, po bëni diçka. Sepse si se shikoni fjeri il centro. Rivindja e fjerit. Shikoni rivindja e fjerit. Në mes qendrës fjerit. Çka ka bëu? Rivindja e fjerit. Po. A më lehet të shihni rivindja e fjerit. Tash ti aty po më bë dikush skapë. Okej. Qendrë rrugë. Qendrë rrugë. Problemi madh. Po mirë, pra, okej. Jan problem në çdo qytet Shqipërisë. Ka shumë. Po Korça më. Po Korça më, merri më. Ishte audio vetëm video lere se ka pas ka shumë makinash. Pra. Çka është një moment që Korça, Lezhë, Tirana. Duhet të duke i sterilizuar që të mos shtohen, shumohen. Ore, kuptoni, ka një logjikë që funksionon me këta lloj qenësh. Po jo ti vrisni e ti masakroni, ëh, se shkrimi i madh. Është edhe problem kalja e tyre nëpër rrugët nacionale, po është një tmerr. Para dy ditësh më shkruan te dikush nga këto qenë që kishin kafshuar fëmijën, kishte gjunin gjak, kupton? Se ka dhe agresiv. Po duke i sterilizuar nuk shumohen, dorallohen derisa të gjeni vetëm ato që kanë të zotët nëpër shtëpi. Ore, si ja ka bo Franca, si ja ka bo Italia, si ja ka bo Gjermania. A shikoni një qena në rrugë? Në strehat e tyre, pa të gjithë patjetër, pra. Deri ku ti vi fundi. Ose ai që e ka, nuk do ta majmë, a shuj është tapos, ta që e të ke qëndër, paguj një kodë muj për muj, 50.000, 30.000, 20.000, e 30.000, për jo më bërë për fat ka faqe në Shqipëri, faqe adoptimi për kafsh pa fundë, dhe mund të shkruani sepse gjenjë zidhje. Atere, idhin rrugë. Ecim këtë tjetra. Qaka, prap me kafsh? Gjiri Lalzit. Gjiri Lalzit? Po. Po shumë mirë. Qa ka? Qa, kanë gjerë lopët. A është hapë sezonit turistik? A është hapë sezonit turistik? Kanë gjerë lopët dhe plajsh. Po pa tjetër. Pa tjetër. Rinë lopët. Se jo? Ja. I kanë gjerë për të pirë ujë apo thjesht për të marrë rezë? O e pinë ujë me kryp lopët. Që i ka marrë për rezë? Dhia, vetëm dhia do ujë me kryp. E pse pi ujë në tjetër dhia? E pi, po dhe në ushim i dhet kryp dhis. Që ta bëjmë mishin më të mirë. Po, shefi. Pra mund të afro dhia dhe ti ujë deti, tek sa ti... Po, dhia. Nësa lopët se besoj, nuk... Lopët ka më të tepër, kanë qefte rërë, në kumë të duen... Të freskuar, freskor. Bravo. Sa pukur. Ha? Qa pamje, qa piktoreska e pukur shumë. Si Zvitra, si Zvitra. Që qumshin e kanë, ujnë me krype kanë, del djaf. Direkt, dhal, del ti dhal. Dhal, kështë. A i që më ka quar ka bërë mire, falenderoj, po nuk shof as gjë problematike në këtë rast. Disa lop, që janë shtërirë si lopa në mes të detit. Që qërka... Jo, ato janë duke bërë ecje, duke majtë trupi në formë, po. Se shof aty dhe varka peshkatarës, ka një biodiversitet të mrekullueshëm. Peshkatar me dinamit, lop me qumësht, gomone pa... Nice, është nice. Si Zvitra, vetëm se kemi det. Si Zvitra, pak, më. Këtu pak më poshë është ajo Kalaja, ku ka bërë mujnë e mjaltë në Skënderbeu, e? Është Kalaja e mrekullueshme. Kalaja ke Pitrodonit. Bravo. Është ajo ëngjëlli, aty nuk e dini se e kanë lënë. Ka kohë që... Jo, nuk e... është? Jo, s'ka më. Ecim! Nënkalimi tek City Park. Sto pak të guje e fremi? Manë mërë. Êshtë një nënkalim ke City Park. Që ke? Kam ra me motor sot një nga këto gropat, ma manë mërë, ju lutë e mërë. Ke ra ti nga me një këto gropat? Shumë mirë të bë. Shumë mirë, sa mirë është kur s'puthet i ramën, u të berishën janë. Dysë sekonda nuk dhja ku isha. A shu, e najrë, e? Për ne motociklistët, ciklistët është jetë merri ma, manë mërë këto gropat. Në fakt, unë kam përshtypjen që aji që kanë bilqyri këtë rrugën ka arru që kësit i parë ka një nënkalim atje. Ha? Që do një poset, do rëgulluar gjithë tjetër. Kalojnë gjithë ato zonat aty kalojnë. Pa tjetër, ja, shife. Për shumë, unë që po më shikoja këtë video, do mendoja
që aty është në rregull dhe do vija gdu dum dum dum. Ore me makinë është më ndryshe, por realisht me mjet motorik është një tmerr i madh. E do shkoja pasaj, do shkoja në vorkë komisëria që jeni thosha, elo, dy diset e kraut djath, treja dhe dy gomat e reja. Se do kalosha ne. Edhe konvergjenci ti ta bëj vetëm Eli. Dakor ti? Në rregull. Jo, në rregull jam unë. Ah, çu të bosha. Vetëm ai që duhet ta rrugulloj, ai nuk është në rregull. Çu lënë në plak mos vendor. Po të bish, po ti se pe. Po. A më shihni ku i ke syti? Po rritu numrin pusetat. Ke shofer, ti shihni pra. Po ti se pe. Ah. Ecim tjetra. Ah. Pez, në Tiranë, fundjavë. Oh, sa bukur. A, shive qa zjarri? Sa bukur. Ka i botë Skënderbeu që lajmërohet Turqit. Sa bukur. Shive me spyllit. Shumë mirë. Fikën besoj. Ja bëjnë këtë fikin, në atletin. Okay. Po. Ja, të kavoni kërcun aty, që ta shire shik bari i njom. Pa kur vi, korri gusht. Disi mera jo. E kur themi në përlajme, u doj shpeza. Ate që zboni do të italiani, do e bëjmë të shime piknik. Ti gjet peza për i salqiche. Gji peza. Edhe pasaj shpreja, vetëm bas disa vitesh mund të rimë këmbët peza. Pse e dham këtë pamje? Për të bërë një apel shumë fort, ju piknikasve dashës. Apo piknikave, ku di unë si thuhet? Piknikagjive. Piknikagjive, piknikavecve. Mund të ndezë zjarë mes një bari atje, mes një livadhe, por fare, që kjo punë kështu. Pse më njënon, bojni gati, më shpive të më hapin një hajni. E pjek në natyrë. E pasaj tre beshina, korabi, dajti i flak. E pare punës jërë, nuk duhet lënë ashtu vetëm i pa kontroluar, pa. Sepse duhet jetë dikush jeshe. Se mu të marri zjarë plepi, pëmët, makinat, fshati. Atë, mo. Edhe qatë do pjek i dy kremviqë ati, e do knoa, kne kur ikë në gjokë e lejmet. E tu ecë rrugës ato, mrapa nuk e shojnë tymin. Kena ongë në sot, a, si i bona të salqiche. Berë ke knaj njuzi, u dojnë qpeza. E shef pasyur, pa. Që e ka djek njërit magazina të shetë. Pa, pa. Tjetër e kemi, jo, e mbyllëm. Oke, okay. Pra, apel shumë qytetarë. Boni piknike, familjarët, bukra, knaqyni, këndoni, kërceni, boni qëtoni. Po lene minon zjarin, që të rituale pshatareske zjarë, mes një pylli që ka 200 vjetë me zibohet, se s'mjafto shara e druvarit e kujtion kontravajtëve, po duhet dhe zjarë i se do me pjek si tre këndiqe. Me këtë zonat e me periudhën e nxehtë tash duhet bëjmë shumë kujdes. Shumë kujdes. Merë nisën balkon zjarin. Ne zot, pjekësh dy këndiqe, se digjet tenda, çkri atletet e gomës, ku diun çë tjetër. Histori është pylli. Kthehemi pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.